E as me këta të Qysh janë politikës. raportet me drejtuesit të Bashkësisë Islame, konkretisht me Naim Tërnavën? Unë s'kam kërfar raportesh, ajo është miftia i Kosovës, me mujtë sa dërzaj, me mujtë sa të se shanat s'kam konë ato, po për deri sot mifti, duhet, do të me Ko që edhe keni farë demokracie. Po, ja, unë sot me mujtë sot nuk A është është që s'po mujt nol, a e toleron udhëheqësia Bashkësisë Islame si demokraci si të A, jo, ndryshe? Unë e di që Brenda ato pika. për mi hjek me zgjedhje s'ka mundësi se e ka bon një sistem zgjedhor që si soj, që as Tita, as Lenini, as Stalini, më të fort, as Enveri se kanë pas. Qysh E ka e? sistemin zgjedhor që si soj që s'u një afrohesh nga atë, për me zgjedhje nuk ka mundësi kur qysh mi afru nga atë. Pa zgjedhje me gjyk s'është e pahjeshme, me dalë me sulmu. Ai të unë nuk e di pse s'po më shkarkon, nëse ai e din mirë këto qëndrimet e mia e din mirë, e din që nuk e du, jo si individ, po si mifti, se si individ s'm ka bo kur gjo, si kum bo në ati kur gjo, Gat, po si, gat, prit që moj me në po e ka tepru, jo tepru, por stër tepru, mirë po problemi edhe do hoxhallar janë, hoxhallarët janë goxha të liq kanjëherë, po thënë s'ka kush e zavendëson. Kjo është më çudit, mjerim është për ata hoxhallar që thënë s'kemi më të mirë edhe s'ka kush e zavendëson, e ka mbi 800 hoxhallar Kosova. Unë E kish pas, një mret e kish pas një knës të knëjke për qef, edhe për i thot grus një ditë me ra prej një knës, po kish pas edhe knëj si tjerë. Po gruja zanë e prejnë qatë knusin e që ja kojnë ke zonin mretit. Tha kur shkoj, tek, tha gruja, mos spinin, tha knusin të knu. Tha mos e ke prej ato, tha vallaj, se ditë një nduket po. Tha po në sabat nestit, tha pinin të tjerë të knu halo ma mirë sa ai. E do hoxhallar, menoj që nuk din me knu kënë si tjerë. Pas ja shojnë rrugën, Knojnë halo ma mirë, m'ja hjek ato të modhin, këta tjerë knojnë halo ma mirë, se unë jam gaz pak fanatik. Bashkësinë Islame e du. Për Bashkësinë Islame, s'ma mbrëmënja huhet që mundet mi ngull kom ma shumë se une. Po unë mendoj që institucioni i Bashkësisë Islame do të më kojë respektuar shtetin e Kosovës.